Faleminderit kryetar. Lejon edhe një herë i ndërruar ministër ta lexoj domthon nenin 31, zgjedhja e gjinis. Ndalohet zgjedhja e gjinis me procedurat FAM, me përjashtim të rasteve me indikacione mjekësore, gjenetike trashëguese me pasojat për nënën dhe frytin dhe jo me diagnozë të përcaktuar. Kjo çështja e indikacioneve mjekësore, po e flas në nivelin profesional. Sepse do të thotë elemente për të abuzuar me diagnozë definitive të përcaktuar mjekësore është çështje tjetër. Unë kështu kam qenë në rol ministër çdo herë kritik ndaj atyne që mënoj që nuk kam punu mirë ose kanë qenë dhe konstruktiv çdo herë për çështje në dobi të përmesimit sektorit të shëndetësisë. I tillë kam qenë çdo herë, ndoshta kritika shumë prej ministrave nuk i kam pëlqyer sepse kam menduar ata që i din gjitha ose janë edhe mbi ligjin, por i tillë kam qenë çdo herë. Kështu do të jem. Prandaj unë edhe pyeta të çështja prioriteteve. A është më prioritet sepse sapo folët më herët për laparoskopin tek urologjia? A është e rëndësishëm projekt ligji për transplantimin e organeve, sepse ju e dini që miliona euro shpenzohen për trajtim jashtë vendit, vetëm për transplantim të veshkave, pa i llogaritur shpenzime të tjera dhe sa do të kurseni me atë buxhetin e Republikës Kosovës, sepse për IVF nuk ka që bolon shpenzimet nga Ministria Shëndetësisë, kanë bartur vetë qytetarët. Dhe e dini edhe sa procedura janë gjysuar nga spitalet private të cilat për shkak vendimet të inspektoratit kanë pas pasoja edhe financiare për buxhetin e Ministrisë Shëndetësisë. Prandaj këto çështje duhet rregullohen tek aspektet ndëshkuese një herë për gjithmonë që ato të jenë harmonime me kodin penal dhe mos të jenë në kundërshtim me kodin penal.